A u sosa? Po e nalë E nalë ta. Qa që ko, po vode. Po qa që se na... Ja, ja, e shkurtu. Se kanë porosit. Afrim, për shembull, ja, një orë, dy orë, këtë kështu kena knu pak ma... A dhe pas... Me kush që... Po, i, po ta kallzoj që një rast masi u tek kjo bukuroshja këtu, që po ta në veti që ku e ki shpijen? Ishtë në Gjakovë. Se pi, bisikletë dhe në 70 pyetje duhen aty. Një sa veti ki? Okej. A, ishte një rast kështu masi i knum dhe kongë kështu të lehta, erdh njoni tha boll mirë, tha po knoni vallaj, ma keni mush menën. Shumë mirë. Po po, me kravat. Mos po ta marr mendja Po, për që po. zotin, po. Plus edhe pas krejt asaj që kishte katin i kishte edhe një mantil. Që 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 po. Ai, të kuptu. Edhe veç krahve që ja Po, qef. frizur, kish sen. A ka mundësi tha burr një një çiçek. Thash, po ka be mundësi që s'ka çiçek, ma e bojnë na ajo është mas, edhe kena këtu maestro Afrimin, thash. Po, Afrimi Po veç të di për me ta kallzu që shokon këtë, më duhet be pak a... A, A, po do me improvizu ti ato Po, që shokon, a? Pa e bar ta kallzoj origjinal, e di, nëse, nëse Një mundet. tavolinë, edhe aty kështë ka pas shishe, aty garant që përqenë se ai në tavolinë të lokalit, ha? Po, Qa aty? Kur e kallzon e kallzon për një mes që shokon. Po, e, Ama qaj zotnia, me mantel, që ashtu me kravot, me sene, qaj e boni që ta, a? Po, po, po. E, kur të tham e, nale, nale, Afrim. Kur të tham nale, nale, se edhe du me fol, edhe me kallzu kështu pikë për pike. Okej. Edhe thash, po more, s'ka problem, a din, e, Do me thonë qyqek që ku e kena, instrumental. që ku, po, po, instrumental, ta heq, lene këndimin një qyqek, tha, pe du, thash, maestro Afrim. Edhe që Da! Edhe u ka që, hop, dhe u që, edhe edhe po lun, po lun, po lun, po lun, po lun, po lun. Po, shoqo, se e nale se... A u sosa? Po e nale E nale ta. Qa që ko, po vode. Pe kësej shë mirë, pe kësej. Vallaj boll mirë, veç ta e keni shkurtu pak ta dini. Po nuk ke tëri në fund. Po qa që se na... Ja, ja, e shkurtu. Se kanë porosi tjera. Ama i tanë kornër taurinë, a im se ki taurinë. Po, ga, jo, po, ga. u- unë i thash Afrimin ja 3-4 herë, o, nale se e thej kryta, ja, po kupton, ti, a i thash, na, sh, unë i thash shkurtoj, a po kupton, kis kish faj. I thash Afrim, nale se ai s'ti e po, këty, këto, u ha- këta janë nisën hala ma gjallë. Gjallë ki pesës një. Është kur tha veç kit mirë, aty veç me ki kështu Po, fshi pa ki mirë, pa që keni shkurtu pak. Veç pak e ke shkurtua, more vesh? A, që ka, more vesh. A, va, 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 va. E, Më falë se e bona Ej. pak këto house. A i të morë vesh, apo Ama- nga knena? E, qaj, qysh e kish lujt gajden, për shembull, qaj. Qaj më do, që i kanë do çarap të bardha edhe pak, do pantolla pak si matë kështu, Ma të shkurta. edhe gajden që e o heqin. E, ato, ato janë, ato janë procedura, po ti kallzë Afrim Aliu, ku e ki, a e ki një, një diçka shka, po na i bojnë edhe neve pyetje edhe ty e, për frymën, për... Jo me për frymën, po ajo është montazh ashiqare, se na që i montojmë do sene këtu në emision, Po jo, 100%. për çfarë mentor? Ha? Jo, be, jo. Bile, të kujtohet mentor? Na i ka bo Hajt një- Afrim, na i ka bo një me pyetje. klarinet, po, do me thonë, është një farë sistemi këta frymor që e bojnë anë këne, po qatë gjatë shanca nuk ka. Unë po ta garantoj, naj farë mm, aparature e ka, naj farë procesori, naj farë sani. Ha? Që edhe mentori i Shkupit edhe po t'ishën. Move mentor ti bare di. Po, Hajde bre, hajde bre po të na- këshirë. Ne po na i bojnë këtë pyetje shpesh. Dallavere që e bojnë. Mos ka diçka na i na i. Po bo jo, unë kom me pa kontrollu Po a se do, lasin a studio. don don me Ha? ta E mo nga ta? Me saksofon. a don me ta vërtetu? Hajde bre, hajde të këshirë. Që vetë keni me pa tash.